Mirë, sot do ndalemi tek dita ndërkombëtare europiane e logopedisë. 6 marsi është një ditë e cila është vendosur një datë që për vitit 2004. Në fakt, 6 marsi është përcaktuar si dita ndërkombëtare e logopedisë dhe ka objektivin e saj kryesor dhënien e informacionit, por edhe ndërgjegjësimin mbi rëndësinë që ka terapia logopedike. Kjo është një ditë e rëndësishme për ndërgjegjësimin publik, përsa i përket çrregullimeve të komunikimit, efekteve të tyre që kanë mbi shëndetin e njeriu, të drejtat e pacientëve, të cilët hasen me këtë lloj vështirësish, por edhe informimin mbi forma dhe struktura që ju vijnë atyre në ndihmë. Po ashtu edhe për të mësuar pak edhe më shumë dhe për ta njohur dhe profesionin e logopedit, që ndoshta hera herës mund të jetë edhe i panjohur apo mund të ngatrohet edhe me rolin e mjekut, psikologut e tjerë. Logopedia nuk një mosh, por punon me personat e gjitha moshave, nga 0 deri në moshën e cila vet logopedi është i nevojshëm. Po për të diskutuar më shumë edhe për rolin, edhe për gjithë ato, sepse aty besoj mundet edhe të ndërhyhet më shpejt. Më shumë. Ha? Gentiana Sinaj, logopede, pedagoge po ashtu, mirëmëngjes. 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 Do kemi dhe Giuliana Belishakun, që është psikologë, do kemi në Skype në lidhje me ne. Mirëmëngjes. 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 Po. E ndërkohë Regjiana ndihmon me zërin e Giulianës, po. E nisim pak bisedën, sa njihet njerë si profesion logopedia? Sigurisht është një profesion i ri, por vitet e fundit ka gjetur më shumë hapësirë dhe më shumë shtrirje. Të paktën nga niveli i popullatës i cili ka të nevojshëm pjesën e riabilitimit. Por kryesisht është një profesion relativisht i ri. Në botë ka shumë vite që lëvrohet, ka krijuar struktura shumë të maturuara, shumë pjekura, por Shqipërinë me hapat e parë. Çfarë bën konkretisht logopedi, edhe për të ndërgjegjësuar ndoshta edhe prindrit që mund të hasin me të njëjtat problematika me fëmijët e tyre? Atëherë, së pari të sqarojmë sepse siç e thatë diu më herët që logopedi ngatrohet her pas here me disa profesionistë caktuar. Logopedi sigurisht është një profesion që bën pjesë tek ekipi multidisiplinar i trajtimit, është një profesionist i pjesës shëndetësore, pra ta sqarojmë këtë gjë, dhe sigurisht logopedi pra, merret studimet i merr në Universitetin e Mjekësisë, në Fakultetin e Shkencave Mjekësore dhe Teknike. Atje ka profilin e vet. Pra është një lloj, është deg e është deg e mjekësisë, pra është pjesë e strukturave të caktuara të mjekësisë. Kështu që në këtë lloj forme logopedi është i dedikuar kësaj gjës. Megjithatë, kjo nuk e përjashton dhe faktin që logopedi do të jetë pjesë e strukturave të caktuara dhe atyre para universitare. Pra, një logoped është një profesionist shëndetësor, aty e ka profilin e vet dhe logopedia në përgjithësi është shkenca e cila merret me parandalimin, me diagnostikimin dhe me trajtimin e të gjitha çrregullimeve të gjuhës dhe komunikimit dhe jo vetëm përfshit gëlltitjes, paralizat e caktura faciale, atyre të kordave vokale, afazitë e tipeve të ndryshme, belbëzimi dhe shumë e shumë, domethënë lërë themi për shumë atyre. Në praktik, logopedi mundet që të punoj me një fëmijë apo të rritur që është që flet me th? Po, patjetër, është një punë e dedikuar logopedit, ta përmirësoj dhe e përmirëson. Domethënë, duke qenë se ne më përpara nuk e kemi patur logopedin, po. Kemi vuajtur për këtë pjesë. Patjetër, është krijuar stigmatizimi se duhet theksojmë diçka dhe për çfarë është dita 6 marsi, dita europiane e logopedisë. Dhe ka formën e saj të ndërgjegjësimit, ku fokusi është kryesisht tek lërë të themi problematika që sjell, efektet që sjellin, më fal, këto çrregullime të gjuhës dhe komunikimit tek pacienti dhe mbi të gjitha e drejta e tyre për t'u trajtuar, sepse këto lërë të themi shënjojnë momente të caktuara në jetën e pacientit që ja vështirësojnë atij. Dikush mund të jetë gazetar, dikush mund të jetë një folës, dikush mund të ketë një profesion të caktuar dhe në nivele të caktuara në bazë të gravitetit të situatës dhe kohës së ndërhyrjes. Këto gjëra ose përmirësohen dhe ndihmojnë në cilësinë e jetës së popullatës në përgjithësi, ose atë e dëmtojnë dhe lërë të themi në fraksione të caktuara mund të quhet dhe situata invalidizuese, që do të thotë rrisin dhe po kur shfaqen këto për ta kuptuar? Domethënë mund të shfaqen pas një moshe të caktuar? Nuk po flas për një lloj paralize ose po shqetësimet në të vërtetë. Atëherë problemet në përgjithësi, po i marrim kështu në situatë më të gjerë. Të gjitha problemet të cilat janë në hapësirën për t'u trajtuar nga logopedi, këto shfaqen para lindjes, qysh në fetus, gjatë lindjes dhe pas lindjes. Nuk po marr problematika specifike. Nëse pas do flasim për çrregullime të gjuhës dhe komunikimit me bazë funksionale, kjo sigurisht mund të ndodhi që në hapat e parë të fëmijërisë së hershme, patjetër, kur zhvillohet i foluri.
Prindrit sot janë bërë më të ndërgjegjshëm, pra i sillen fëmijët në mosha më të hershme, pra që në momentin që kanë nisur kjo problematik, apo e kanë pak të vështirë për ta diagnostikuar që nuk është thjesht një pra një moment pse ndoshta thon, pritse është fëmia është i vogël, nuk artikulohet siç duhet, por është një problematik, një çrregullim që ka fëmia në ato momente. Po, 5 vitet e fundit patjetër ka ndryshuar ky lloj raporti, pra prindërit janë më të ndërgjegjësuar, lexojnë më tepër, tani hapësira mediatike është absolutisht më e lirë dhe më e gjerë. Por ka akoma nga ata prindër të cilët mund të jenë me gjyshërit në shtëpi ose histori të caktuar familjare që thonë se nipi mbesa ka folur moshën 5 vjeç po e presin dhe ne fëmin tonë se ndoshta shkon deri atje. E pra, që është pak stigmatizuar se të shkosh, po pra tek logopedi. Është dhe pak stigmatizuese akoma. Vërtet? Po. Më shumë është stigmatizuese apo është mungesë njohurish? Të dyja së bashku, edhe mungesë njohurish patjetër, por kur e thon do shkosh te logopedi, ndoshta është një pakt i parë që po çfarë ka djalin që do shkosh te logopedi? Çfarë ngatron logopedin? Po, pak a shumë me gjitha, ndoshta pak të pjesë shëndetit mendor, nuk e di. Vërtet? Në përgjithësi ka akoma kështu situata. Ngatroj. Megjithatë ju siguroj diçka, që vitet e fundit tash ka ndryshuar këtë lloj raporti, atë kishte shumë mirë. Madje ka dhe prindër që diskutojmë. Madje ka dhe prindër të cilët e sjellin fëmijën që është në moshën 18 muajsh. Po në moshën 18 muajshe sigurisht ka shpërthyer, do duhet të shpërthente fjala e parë, gati gati dhe struktura e një fjalës me dy përbërës. Pra, edhe kur një fëmijë nuk thot fjalën e parë ose nis von të flas, duhet konsultohet me logopedin. Patjetër, sepse logopedi, pra logopedia tham që parandalon, mos harron diçka tek sistemi shëndetësor, është shumë i rëndësishëm faza e parandalimit. Pra, është më mirë të parandalojmë se sa të kurojmë. Jo vetëm te sistemi shëndetësor, në çdo sistem, edhe ato të drejtësisë. Po te shëndetësor na prek pak më shumë duket. Juliana, ngatrohet psikologu me logopedin? Nuk e dim nëse e dëgjoj edhe pyetjen Juliana. Juliana, duke qenë se po diskutojmë, po, a ngatrohet logopedi me psikologun si profesion? Më falj, ju lutem edhe një herë sepse ju dëgjoj shumë shkëlqyer. Okej, deri në momentin që e konfirmojmë dhe një herë lidhjen. Me regjin edhe rikthehemi përsëri. Juliana, për ta ripërsëritur pyetjen, bëhet një ngatërres mes psikologut edhe logopedit? E ke ndjerë ti këtë gjë? Po, ndonjëherë kjo ngatërres ndodh nga familjarët. Familjarët në momentin që kanë një vështirësi, shikojnë tek fëmia, mundohen me të gjitha forcat që të gjejnë një person që t'ia komunikojnë dikujt. Por çdo gjë është e ndarë. Psikologu ka rol tjetër dhe logopedi është ai që mund të bëjë vlerësimet e fëmijës dhe për të vendosur një diagnozë në fëmijë. Në fund, roli i psikologut është për thjesht në momentin kur fëmia nis të ketë ato vështirësitë e para, mund ta bëj referimin te logopedi, por ka raste që kjo ngatrohet. Është shumë e rëndësishme që të gjithë profesionistët të kenë atë rolin e tyre. Për shembull, unë nuk mund ta marr dot përsipër një rast logopedik sepse i takon logopedis përkatëse. Po pra, po është dhe një punë besoj dhe psikologu dhe logopedit për me një fëmijë cili mund të ketë shërgullime në komunikim apo jo. Logopedi dhe psikologu absolutisht punojnë bashkë në ekip multidisiplinar, kjo është absolutisht. Pra në një ekip që trajton fëmijën duhet të ketë edhe një logoped edhe një psikolog. Sigurisht, madje kemi diskutuar edhe herën e fundit, ne jemi tek ky rast shumë e rëndësishme, kemi diskutuar edhe për rastin e Kosovës ku logopedi ka patur, jo vetëm që nuk e ka përmirësuar sjelljen e fëmijës, po ka patur një sër, një dhunë verbale, po një dhunë të vazhdueshme ndaj fëmijës, gjykim përpara sistemit të drejtësisë, të disiplinës, si ishte rasti i fundit, e kemi diskutuar bashkë me Gentianën. Gjithsesi, me që jemi këtu dhe u fol që duhet të ketë në grup, duhet të ketë një psikolog. Patjetër, është shumë e rëndësishme, sepse logopedi duke qenë se bën pjesën teknike, le të themi, të trajtimit, absolutisht duhet që pjesa emocionale duhet na japi dhe ne ndihmë si logoped, por patjetër është shumë e rëndësishme edhe për ecurinë e trajtimit nga ana e pacientit. Ne kemi në ligjin ton shqiptar që duhet të jetë i pranishëm dhe një psikolog në momentin kur një fëmijë nën vëzhgimin edhe punën e një logopedi? Atje duhet të ndajmë diçka. Në momentin që lërtemi çrregullimi gjuhësor, nuk po marr, po flas gjithmonë në vijat përgjithshme, është i specifikuar dhe i dedikuar për logopedin, edhe sigurisht pacienti ka një moshë caktuar, madhore, lërtemi që ka dhe një vlerësim, lërtemi tipik,
në normë nuk është nevojshme gjithmonë prania aty e psikologut, ama kryesisht tek fëmijët, të cilët kanë jo vetëm çrregullime gjuhësore, por ndoshta dhe patologji të tjera shoqëruese ose ngarkesë të caktuar emocionale, gjë kjo që sigurisht duhet vi e raportuar ose nga familia dhe pastaj mund bëhet dhe një lërtimi një vlerësim nga ana psikologu. Pra janë rastet e dedikuara. E përgjithshme është kur merremi vërtet me trajtimin e një fëmije, lërtimi që ka dhe problematika të tjera shëndetësore, përveç shëmbullimit të gjuhës dhe komunikimit, absolutisht duhet punohet në ekip multidisiplinar, siç mund të jenë profesionistë të tjerë bashkë. Po, edhe për çështje kujdesi, edhe për çështje. Po, patjetër, për ta marrë më të plotë gjithë ato kujdesi shëndetësor. Kjo është shumë e rëndësishme. Mundet për shembull që cili është shqetësimi që logopedi mund ta trajtoj, po që njerëzit që ne na ndjekin nuk para e din këtë gjë. Po, çrregullimet e gëlltitjes. Të gëlltitjes. Të përtypjes. Ah, gëlltitjes. Problematikat me shijimin e ushqimit, sidomos pas moshës së 3 vjeç. Atëherë. Mbytet fëmia. Edhe fëmia dhe i rriturim. Okay. Që se duam të flasim vetëm për fëmijën, atëherë absolutisht ka fëmijë të cilët kanë të humbur refleksin e gëlltitjes. Kjo po marrim situatë të caktuara tipike. Janë moshat e vogla këto? Shikom, edhe një herë duhet të ndajmë. Pra flasim për foshnjë apo flasim për se kjo është kaq shumë e gjerë edhe për të rritur. Edhe për fëmijë dhe për të rritur. Zakonisht humbet refleksi i gëlltitjes në moshat adulte pas një problematike të caktuar shëndetësore. Ndërkohë që tek fëmijët ky refleks ose fëmia lind pa këtë refleks hyn probleme të tjera organike ose fëmia gjatë kalimit të fëmijërisë së tij të hershme për shkak të mënyrës së sjelljes që është ushqyer deri në një moshë të caktuar, ka filluar që mos të bëj këtë gëlltitjen tipike, por bën gëlltitjen atipike. Dhe kjo varet nga shumë... Cila është tipike dhe atipike? Gëlltitja atipike është gëlltitja që ne bëjmë të gjithë. Gëlltitja atipike është një gëlltitje jo normale, lërtemi, që vlerësohet nga logopedi dhe trajtohet. Kjo për element shumë të ndryshëm, do më dhe për situata të ndryshme. Është sjellje në radhë të parë, pra është një kategori e caktuar pacientësh. Po, nuk arrit për problemet e përtypjes gëlltitjes janë së bashku. Nëse flasim pastaj vetëm për gëlltitjen, kemi fëmijë që janë mësuar me gji, ndoshta edhe në moshë të vonë, edhe ndoshta nuk arrin të gëlltisin ushqim. Atë janë dy tipologji pacientësh. Tipologjia e parë problematike. Atë tipologjia e parë pacientëve janë pacientët të cilët janë mësuar deri në moshën 3 vjeçare, pra fëmijëria e hershme të ushqehen ndryshe, të ushqehen me masë ushqimore të bluar dhe ata bëjnë procesin direkt të gëlltitjes. Ndërsa pas kësaj moshe ose dhe jo vetëm edhe në këtë moshë, disa vlerësime që bëjnë ortodont të caktuar për shkak të keq pozicionimit të gjuhës, krijohet gëlltitja atipike. Dhe kjo është bashkëpunim logoped ortodont. Është shumë e gjerë. Jo, janë disa problematike që vetëm zbidinim që luam. Një është gëlltitja. Po. Një shihimi. Si shihimi? Shihimi, atëherë, fëmia duke qenë thash, domethënë, hyn problematika edhe tek sjellja. Okej, tek të rritur flasin gjithmonë që problematika e caktuar të shihimit gjithmonë pas një patologjie të caktuar. Ndërkohë që tek fëmijët është më shumë sjellje, përveç variantit që mund të jetë dhe patologjia. Po shija të fëmijat si rifitohet? Po, shiko, është një protokoll i tërë trajtimi. Jo, për ta kuptuar një herë këtë shijimin. Po, pjesa e shijimit është çështje sjellje. Në momentin që fëmia ha në një formë të caktuar ushqimin, mund të hajë për shembull një supë të fruluar me disa përbërës caktuar ushqimor. I ha, nuk shijon asnjë gjë ashtu siç i ha, pse do thuash ti? Ose është forma e caktuar e rritjes, ose përpara një ekrani, ose ja kanë dhënë me zor, ha pes luksa të paktën të kesh nutrientet e caktuar në organizëm, dhe fëmia nuk arrin që të shijojë. Pra ka fëmijë që han, por nuk han dot një kokrë mollë në dorë. Pra ushqimi me zor ndoshta nga prindrit mund të ketë një efekt, po, ka një efekt negativ në transformimin, po. Pak të prindër do të pasur kujdes. Tjetër për shembull një shqetësim tjetër? Shqetësim tjetër. Po keq pozicionimi i gjuhës për shembull. Shtyl dhëmbët, zakonisht pacientët të cilët kanë problematika me dhëmbët dhe i drejtohen një ortodonti për të vendosur pjesën e telave, po them ato, është shumë e rëndësishme pjesa e ndërhyrjes së logopedit për pozicionimin e gjuhës korrekt, sepse sado që një pacient i nështrohet mbajtjes së telave, për shkak të keq pozicionimit të gjuhës, ai shtyl dhëmbët përpara. Kjo që këtu hyn roli logopedit për të mësuar teknika të caktuara. Kam vënë re shumë kohë të fundit, ata të cilët po bëjnë ndërhyrje estetike të dhëmbëve flasin shumë me s. Kjo është logopedi këtu apo? Kjo patjetër që ndikon, po është një situatë që duhet vlerësuar më nga afër, nuk mund t'i japim kështu. Gentiana. Jo. Jemi duke i dëgjuar që të gjithë duke folur me s. Atëherë po, këshillojani logopedin dhe pastaj bëu vlerësimin. Edhe ne dëgjoni diçka që shumë funksion edhe. Shumë funksion. Në fakt që edhe do të thotë pozicioni i gjuhës. Po, keq pozicionimi i gjuhës. Kur flet me s. Kur flet me s. Dhe kjo korrigjohet absolutisht kur fishkëllen, po. Edhe thëja, thëja. Thëja po. Po mungesa e r-s, mungesa e r-s.
Shiko, këto janë problematike të izoluara. Shiko, këto duken si problematike realisht të izoluara, por në momentin që kjo bëhet shqetësuese për dikë që e dëgjon, patjetër që duhet. Ne kemi parë njerëz në ekran. Janë njerëz në ekran të cilët flasin me s. Ke vënë re për shkak, ke parë ndonjë personazh në ekran dhe ke thënë, "Ky pas ka nevojë për trajtim telefonik." Shiko, gati çka po, kjo është sëmundje profesionale shumë. Unë sapo shikoj një pacient, shikoj një devijim të septumit nazal, të hundës, shikoj një ndryshim të këndit të raportit të buzës, është normale, kjo është profesionale dhe e përcaktojmë. Tani më ndihemi të vërtuar lojtarja nga Tigentiana, po kthehemi një herë te Giuliana për t'ia kaluar fjalën. Në fakt, Giuliana, për ta rikthyer edhe një herë fokusin në bisedën tonë, po shihnim disa nga statistikat cilat janë bërë publike nga institucionet të ndryshme, po ndalemi pak te Amerika që është rritur edhe përqindja e fëmijëve të cilët sot, pra në ditët në vitet e fundit, kanë akoma dhe më shumë çrregullime lidhur me zërin të folurin, gjuhën dhe shqiptimin. Si ndihmon psikologu në këto problematika që lidhen me komunikimin? Roli psikologu ndihmon në çastin e terapive të ndryshme, ka terapi zhvillimi, terapi për në bazë të vështirësive që mund të ketë fëmija. Ndërhyra e hershme është një cilësi shumë e rëndësishëm që fëmija e bën të mundur që këto vështirësi mund t'i kaloj më lehtë. Do të thënë një fëmijë ka më të lehtë kur është në një moshë më të vogël për ta ndihmuar, për të ecur përpara, për të rregulluar ato vështirësitë që mund të ketë. Ndërgjegjësimi është një faktor tjetër, që sa më të ndërgjegjësuar të jemi ne si shoqëri, familjarët dhe të gjithë edukatorët që shikojnë në kopër, aq më efikase mund të jetë terapia që mund të bëjë psikologu dhe logopedi. Psikologu në shkolla ndihmon që rastet e fëmijëve të cilët i sheh që ka apo diagnostikon, nuk e di cila është fjala e duhur, që ka një problematikë në të komunikuar, ja kalon logopedit apo si funksionon kjo lloj marrëdhënie? Bëhet një referim tek profesionisti që me të gjithë ekipin bën një vlerësim të një fëmije. Roli psikologu të shkolla është që të vetëm të referoj në momenti që shikon që ka një vështirësi fëmija, e referon tek një psikolog ose te logoped të tjerë që janë të specializuar për të bërë dhe vlerësimet, dhe më pas marrë një diagnozë se çfarë mund të ketë saktësisht fëmija. Jo, e kisha fjalën, psikologu si profesion, pra profesioni psikologut, e ka të mundur që ta diagnostikoj një fëmijë cili ka probleme në të komunikuar ose të nisë dhe trajtimin ndaj tij, apo nuk i përket psikologut? Psikologu të shkolla dhe jo. Bëjmë vetëm referimin, nuk e ka në kompetencat që të bëjë një diagnoz, referon diko tjetë dhe një ekip që është me disiplina, dhe më thënë që i bëjnë të gjitha vlerësime dhe më pas në gjiret një diagnoz. Po, e tha dhe një Tiana pak më përpara që është një nevojshëm dhe një psikologë edhe kur është logopedi, pra ndaj të pyes për të kuptuar çfarë mbulon psikologu. Mbështetjen psikologjike është shumë e rëndësishme në gjatë trajtimit. Sepse ka një lloj bullizimi nëse ti ke një problem në komunikim? Po. Ndodh që fëmijët në shkolla e hasin vazhdimisht. Unë kam kontakte me prindrit dhe më thonë që në fund të ditës vajza ime po ndihet shumë keq sepse në shkollë po e bullizojnë për vështirësinë që ajo mund të hasi. Duhet bëhet një në klasë, një mësim, një mesazh. Pra, vetëm sepse ka një problem në komunikim vajza apo djali, bullizohet në shkollë? Po, ka raste që po. Ka raste që po, dhe këta ndihem keq prindrit, ndihem keq ata si fëmijë për shqetësimet që mund të kenë, dhe kjo nuk është gjë e mirë, sepse mund të sjellë dhe ndryshje të tjera emocionale, mund të ketë vështirësi akoma më tepër për t'i komunikuar ato fjalët në momentin që shfaq probleme të tjera kjo? Po, mund të jetë një vështirësi akoma më tepër për të shprehur, vështirësi për të shprehur emocionet, për t'i përjetuar, për t'i treguar. Ndikon dhe kjo te disa fëmijë. Po për të qenë më introvert? Më pak social? Për të qenë më pak social duhet ta ketë gjithë secili parasysh që ai është një fëmijë, duhet bërë nëpër klasë, nëpër shkolla, t'i japur këshilla, mesazhe që jo të gjithë fëmijët mund të kenë një zhvillim gjuhësor normal, dikush do ketë pak më tepër, do komunikojë më mirë, dikush do komunikojë pak më tepër, por e rëndësishme është që mos të jetë shumë i pranishëm. As tek bashkëpunëtorët e tjera apo në një ambient tjetër ku mund të jenë këta fëmijë.
Ajo që ne, do thoja këtë gjë, ajo që ne realisht rekomandojmë është fakti që të gjithë, u them edhe prindërve në përgjithësi, që gjitha këto problematika të zhvillimit të gjuhës të komunikimit, duhet pa tjetër që këto të rehabilitohen sa më mirë dhe sa më shpejt, sigurisht para moshës së parashkollorit. Pse e themi këtë gjë? Pse e them këtë gjë? Këtë e them për shkak sepse efektueshmëria e këtyre teknikave, efektiviteti më falë këtyre teknikave është absolutisht më i lartë së pari dhe së dyti, le të themi që para ndalohet kjo faza e bullizimit, se normalisht fëmijët kur janë në çerdhe dhe kur janë në kopësht, kjo është një situatë le të themi që kalon më lehtë, sepse fëmia ende nuk është totalisht i ndërgjegjshëm për situatën në cilën është duke kaluar. Por në momentin që fëmia ballafaqohet me pjesën e parashkollorit, klasën e parë dhe më klasat më vonë, kjo sigurisht i problemi thellohet, sepse sillen dhe rreth e tij, domethënë problematikat e tjera sociale, patjetër. Fëmijët, Gentiana, e kuptojnë që kanë një problematik të tillë, për shembull kur vinë tek ti të thonë që un kam problem, nuk e them se bashkëmoshatare. Mosha 4-5 vjeç patjetër që është i ndërgjegjshëm, patjetër që është i ndërgjegjshëm. Sigurisht ata kanë mekanizma ndryshe të mbrojturi nga të rriturit dhe shprehin ndryshe këtë gjë, por patjetër që fëmia është i ndërgjegjshëm. Dhe kur fëmia është i ndërgjegjshëm ka nga ato raste që terapia funksionon më mirë sepse ai e kupton dhe e pranon, por ka edhe disa situata. Pastaj varet nga situata se si ai është trajtuar në këtë lloj ndërgjegjësimi dhe është trajtuar problematika në familje mund të sjellë edhe pak vështirësi në trajtim. Në gjitha këto problematika të cilat ne përmendëm apo çrregullime që ti quajm sakt, është një trajtim nga ana e logopedit që zgjat gjatë, duhet apo mund kaloj edhe me pak seanca. Atëherë, kjo gjithmonë varet nga problematika në cilën ne po trajtojmë dhe koha ku ka ndodhur ndërhyrja. Për shembull, një defekt i shkronjës së absolutisht mbaron me 1-2-3 seanca maksimumi. Ka që thjesht. Ka që thjesht është. Pastaj, në qoftë se... Vërtet. Po, vërtet. Rekomendoj. Fjore, ka disa ime në modi që do ju qoj mesaj. Ndërkoj që në qoftë se sëja, pra në qoftë se sëja është vetëm një tingull i izoluar, pa asë nuk e problematik tjetër, mbaron në këtë forum. Në momentin që sëja vjen si pasojë një problematike tjetër që mund të jetë ndonjë deviacion i septumit nazal, apo problematika tjera që vlerësohen nga një ekip tjetër mjekësor, kjo pastaj nga pjesa e hundës së këto dhe frymarrja, frymëshkëmbimi, shumë një element të tjerë, kjo patjetër pastaj që kërkon pak më tepër kohë rehabilitimi. Pra gjithmonë varet nga problematika. Okej. Po një shqetësim që mendon që është vënë re kohët e fundit nga logopedët, një, nuk e di, ndoshta edhe një problem që mund të jetë tek fëmijët apo tek të rriturit, që është vënë rekord të fundit dhe doni ta ngrini si shqetësim. Ndodh her pas here që ne ata të cilët i kemi të profilit të mjekësisë, nëse evidentojnë diçka, e kanë mundësinë për ta diskutuar. Okej. Un po them këtë, vëre ka një periudhë që po vi për trajtim fëmijët të cilët janë të moshës 10-12 vjeç. Për shkak të këtyre kolegjeve që aktualisht gjenerojnë, po, gjenerojnë në Shqipëri, që gjuha bazë është një gjuhë tjetër, mund të jetë turqishtja, anglishtja, e të tjerë në radhë, dhe çfarë ndodh? Gjuha shqipe vjen pak e zbehur. Për na vin fëmijë të cilët janë të rritur, absolutisht vin nga familje me zhvillim totalisht jetësor normal, pas një problematike të caktuar, dhe çfarë ndodh, vinë një background dhe një fjalor absolutisht shumë të reduktuar. Pra ne vëmë re në gjuhë shqipe. Në gjuhë shqipe. Të cilët nuk po flasin shqip. Nuk po flasin dot më shqip. Pra mund ta kenë një background të një gjuhë caktuar, por shqipen po e harrojnë. Pra kanë vështirësi ndoshta edhe në ritregimin e ngjarjeve, ne do ne i bëjmë situatë caktuar në rrëfim. Po në lexoje tekstin dhe ti marr ritregimin e fjalës vetëm në rrëfim apo edhe për të shqiptuar shkronja të ndryshme, që mund të kishte bënë ndoshta. Në të folur në shqip. Kemi problematikë këtë që po e hasim. Për shkak të këtyre pra prindrit tentojnë në këtë rast. Logopedi, zgjerimin e fjalorit, evidentimin e problematikave të caktuara të shqiptimit, problematika me tonin e zërit, intonacionin e zërit, na vjen shumë gazetar me qira. Vërtet, vjen dhe gazetar. Po vjen dhe gazetar. Un kam një për të rrugur Gentiana. Wow, është e bukur. Shiko Gentiana. Gentiana, ka kush gazetar? Ky është sekret profesional i regjia, se pyeti regjia kush. Ky është sekret profesional. Po, mund të thua, s'ka problem. Po, do të thua edhe diçka të kush është përmirësuar? Mirë, na thuaj kush është përmirësuar në një nivel. E themi dot? Besa, kush është përmirësuar? Kush është përmirësuar individ thua? Jo, absolutisht. Jo, më thotë, ka një tatë famshën Flori nga këto tjera. Kemi dhe të tjerë përveç gazetarë. Gazetarë mirë, gazetarë të cilës fush? Të sportit, të
Shiko, janë moderator, janë gazetar kronike. Dhe jo vetëm. A pra, këta të dy janë përfshirë. Gazetari kronikës, vjen? Atër, ndoshta. Që nga gazetari kronike regjia, se kam përshtime, ati duhet, i duhet që të ketë. Ka dhe tereni plot, mos u shqetësoni. Ka dhe vetëm, ka dhe zgullë një radio, pa tider që zëri është mirë radio. Një radio shumë mirë që ka, sepse... Po, kam dëgjuar, vërtet është një speaker radiofonike që ka probleme me artikulimin. Flori, cila është? Cila është? E dëgjoj shumë shpesh dhe prandaj them që se mund të ketë probleme të vogla, po na vjen mirë që vjen te logopedi edhe absolutisht. Edhe që ndërsuan diçka do të shtoja, se ne kemi shtruar probleme, domethënë normalisht në masë më të gjithë popullatës. Ajo që dua unë realisht që të evidentoj është një problematikë shumë e madhe e logopedit. Aktualisht, se ne flasim, ka qendra absolutisht private ku bëjmë punën e tyre. Problemi ynë, me që është dhe dita europiane e logopedis, është që ne nuk kemi institucionalizimin e logopedëve. Çdo të thotë kjo. Logopedët nuk mbulojnë pjesën e shkollave. Kjo është një gjë shumë e rëndësishme që ndihmon në parandalimin. Nuk mbulon pjesën e kopshteve, pjesën e çerdheve. Pra ne kemi psikolog, por nuk kemi logoped. Nuk kemi logoped. E para, e dyta. Ata logoped që janë nëpër qendrën e vetme spitalore universitare që ne kemi, janë 2-3 logoped që realisht nuk e di se ku janë të lokalizuar, por nuk kemi në lërtimin e repartë të cilët janë shumë të rëndësishme. Reparti i trajtimit intensiv neonatal nuk është. Në shtet nuk ka, domethënë, vetëm në privat. Në shtet tek qendra spitalore universitare mund të jenë 2 apo 3 logoped, por nuk ka për lërtimin numrin që duhet kishte. Në repartin e terapisë intensive për adultët nuk ka, në qendrën e strokut nuk ka, tek trauma nuk ka. Po në rreth Në rrethe është akoma më tepër problem. Po logopedët po largohen në Gjermani? Po, po largohen. Po largohen. Jo në masën që mund të jetë mjekësia e përgjithshme apo infermeria, sepse logopedi ka diçka. Ja më pak në numër. Ja më pak në numër, por ka dhe shumë specifike pjesën e gjuhës. Lokal, pra është po pra, është shumë është për Shqipërinë, është puna e një gazetari që gjuhën punon në gjuhën mëm. Po përveç asaj, po duhet dhe më të lërtemi t'i japësh një rëndësi edhe një studimi shumë të madhë gjusë dhe vëndit ku ti shkom për punuar. Edhe në kjo është element shumë i bukur që e kemi vënë re për shumë që ndodhë kohët e fundit. Fjalët parazitare, ndimon logopedi, mundet që ti trajtoj logopedi këto për shumë sigurisht, realisht, sincerisht? Po, pa tjetër. Logopedi thash është në çdo problematikë të caktuar të komunikimit të fragmentizuar pastaj në situata të caktuara. Absolutisht ndikon. Me këtë rast bëm edhe një thirrje ndoshta edhe për gjithë ata cilët e shohin veten e tyre që të kenë pak nga këto problematika që përmend. I ke shtuar punën në vete, sikur ja. Jo, i ka bërë marketing të mirë logopedit, por sigurisht ndërgjegjësim dhe informim. Shumë faleminderit Gentiana. Kënaqësi. Faleminderit Juliana gjithashtu. Gjithashtu ishte kënaqësi që biseduam edhe bashkëpunimin që duhet ketë logopedi me psikologun, megjithatë përpara se ta mbyllim edhe këtë pjesë që është shumë e rëndësishme që të ndalemi dhe në një element tjetër që është urdhri i logopedit, herën e fundit për rastin e Iliasa Fazli, ngjarjes e logopedit në Gjilan, ne kemi diskutuar që nuk ka një urdhër logopedi, ashtu si çka për infermierin, ashtu si çka për mjekun, pra të ketë edhe një për logopedin. Megjithatë, do kemi ditë të tjera në vazhdim, nuk është vetëm dita ndërkombëtare për të folur për logopedin. E falenderojmë të dyja të ftuarit, Pas pak miq, do ndalemi tek moti. Lajda do të jetë në lidhje me ne, por jo vetëm, duam që të flasim edhe për kripën. Kripa që ndikon në presionin e gjakut, që sjell më pas si rezultat dhe problemet me zemrën, duket se ka një studim që nuk duhet përdorur më shumë se sa një sasi e caktuar, por ndërkohë as nuk duhet të reduktuar fare. Pas pak.